Dhe pikrisht sot kemi përzgjedhur që të flasim për shkencat, për shkak se ne me të vërtetë kemi njerëz me të cilët mund të krenohemi, të cilët kanë arritur majat, mund themi lirisht edhe këtu në Maqedoni, mirëpo dhe jashtë Maqedonisë. Dhe pikrisht sot kam një person të tillë këtu, ku është zotri Lumni Ademi, i cili është doktor shkence i kimisë. Mirëseerdhët. Mirësugjeta Lindita dhe falënderës për ftesën, si dhe një falënderim posaçëm për të gjithë shikuesit e të vartit. Është kënaqësia jonë t'ju kemi këtu. Por ndryshe, zotriu është në Zvicër, ku jeton dhe vepron atje, ndërsa shkollën e ka kryer këtu, kuptoj, shkollën e fillore dhe të mesme, në Tetov, apo? Na flisni pak për atë fëmirin tuaj, ta them lirisht? Me gjithë dëshirë, domethënë, siç e potencove edhe në fillim, pra jam tetovar, jam nga Tetova. Natyrisht dhe shkollën fillore dhe gjimnazin e kam kryer në Tetov. Pastaj vazhdova studimet e shkencës, domethënë dega e kimisë në Universitetin e Prishtinës. Domethënë ishte viti 1990 dhe pas studimeve 3 vjeçare në Prishtinë, duke njohur situatën atëherë aktuale në Kosovë, ku edhe ushtruan masat e dhunshme nga shteti serb, u detyruam një farë mënyre të bëjmë edhe një transfer në Tiranë. Kështu që edhe ne u detyruam pra vazhdojmë studimet në Tiranë deri në vitin 1996, ku edhe diplomova në mënyrë suksesshme, domethënë në Tiranë. Po, si mendoni pak studimet pasi që domethënë pas ki pat këtë transferin, kanë qenë një histori e bukur për ju ose jo? Të them drejtën, ishte një përvojë jashtëzakonisht interesante, sepse njëherë para lindish me një mes, të themi, shqiptar në Maqedoni, pastaj të jepet mundësia ballafaqore, domethënë edhe me shqiptarët e Kosovës, pastaj ishte një përvojë jashtëzakonisht interesante në Tiranë, sepse atje, të them drejtën, patëm edhe një pritje jashtëzakonisht mirë nga profesorët, nga shoqëria pak më vonë. Dhe një pritje të cilën për shume nuk e këshim përjetuar asë në Maqedoni dhe asë në Kosovë. Pra, ishte një përvoj jashtëzakonisht e mirë, në u dha mundësia të përfitojmë, dhe më thotë të studiojmë, dhe më thonë pa pagesë, e para dhe dita, të përfitojmë edhe nga gjuha, në farmë, sepse ne, si që dini, kemi lindur këtu, duke i dhe në rëndësi edhe asaj dialektit tonë, tetovarë, kështu më ratë. Pra, thjeshtë, për mua ishte një përvojë dhe një përfitim në njërën tjetër nga aspekti akademik. Ka pas rast ndonjëherë që t'ju anashkalojnë në thonjza, ta themi, për shkak se keni qenë nga Tetova dhe nuk ju kanë barazuar, ta themi, me shqiptarët e Shqipërisë? Ka qenë e kundër të them drejtën, edhe pse ka qenë ajo doze e frikës, e ndoshtë do të anashkalojmë, do të të lemi anash, po të themi drejtën jemi pritur ashtu, ti themi këshu, përqafuar, do të kërthejmë përqafuar gjë që cilës në ka përqafuar askush në këto troje tjera, do të thjesht ka qenë një respekt i veçantë dhe ishte një befasi e këndshme për ne, do të thjesht ishte kundër të asaj që përjetuam në Tiranë. Pasi që pas keni pasur me të vërtet studime shumë të bukra, që çdo herë unë theksoj atë që studimet janë periudha më e bukur e jetës, për shkak se takon njerëz të ndryshëm të vendeve të ndryshme dhe kjo ndoshta është ajo arsyeja që t'afron më shumë me gjithë shqiptarët kudo që janë. Këtë drejtë shkaku, sepse ne në Tiranë, do më thonë, arritën, flasë gjithmonë për atë periudhë, tani dhe tani pse dijen, ne, do më thonë, u balafaqua me një inteligencë tjetër, të themi shqiptarë, do më thonë, kur bëjmë një krasim, do më thonë, me një inteligencë shumë matë ngritur, edhe ishte diçka një risi për ne, po një kërko edhe një përfitim, do më thonë, mundësia, do më thonë, përfiton nga aftësitë e tyre, nga forma e komunikimit edhe nga mundësitë e ndryshme. Do të thonë ishte një përvojë e mirë dhe kështu që mund të themi vetëm ne si studenta kujtime të mbla edhe të mira kisha. Do ndalim pak te ajo se pse përzgjodhët shkencat, konkretisht kimi. Pse për shembull jo fizikën ose diçka tjetër? Por të qenë me vërtetë i sinqert, puna ka qenë krejtësisht rastit, kimia. Në fakt kam preferuar, domethënë mjekësinë. Edhe natyrisht në atë periudhë ishte shumë vështirë të deportohesh në mjekësi në Prishtinë. Mbasi në Maqedoni, domethënë dieha atë kohë do lejoje vetëm të studioni vetëm 3% shqiptarëve, që ishte me ligj. Ndërkohë në mundësia e vetme ishte Prishtina dhe kuptohet konkurenca e madhe s'kishte mundësi të deportohet. Dhe rastësisht në bisedë me shokët e mi, të cilët veç kishin filluar të studionin një vit në Prishtinë, edhe ata rastësisht në kimi, dhe duke thonë, ej, po pëse nuk ven me ne të studiosh kimin. Kështu që të them drejtën, drejtimi kimin në atë kohë, në atë periudhë ka qenë i rastit. Por më vonë, doli se ishte i, të them drejtën, i dobishëm për mua në të ardhmen. Por fillimi ka qenë i rastit. Keni patur konkurencë si student ose keni qenë pak?
ose shumë? Konkurenca po ka ekzistuar në Prishtinë, veçanërisht mjekësia dhe shkencat ka qenë domethënë gjithmonë konkurencë e lartë. Kuptohet kemi pas edhe provime pranuese dhe kështu që dolën mirë atje dhe u pranuan. Domethënë në drejtimet shkencore dhe mjekësia gjithmonë ka ekzistuar konkurenca në krahasim me drejtime të tjera. Domethënë nuk ka mundur secili të studiojë kimin. Jo, jo. Jo çdo kush mund të studiojë kimin dhe pastaj jo për çdo kandidat është një profesion. Domethënë thjesht edhe duhet të jetë ashtu. Në farë mënyrë njerëzit duhet të kenë ato preferencat e vetë dhe të shohin se në cilë drejtim ata mund të jenë më të dobishëm. Edhe kështu që për mua në farë mënyrë domethënë kur e njeh veten domethënë nuk i friksohesh një sfide të ardhshme. Domethënë edhe kështu që shkenca ka qenë për mua një sfidë interesante dhe e kapshme, domethënë edhe kështu që nuk i kam pas problem të hiq kësaj problematike. Përderisa për shembull qëllimi ka qenë mjekësia, që do të thotë se përsëri nuk ka qenë diçka e lehtë, domethënë nuk e kam pas problem të hiq dhe një sfidë përsëri të një ngjashme edhe të rëndë. Po. Ke menduar ndonjëherë të fillosh përsëri studimet në mjekësi? Jo. Jo, pas asaj, domethënë thjesht është mirë, domethënë njeriu të japë maksimumin dhe të provojë. Mirë, po është mirë edhe njëkohësisht edhe të pajtohet me atë që ofron mundësia, domethënë. Edhe se fundja domethënë njeriu duhet t'i pranojë se ndodh ndonjëherë që të paktën në të ardhmen mund të jesh të dalë ose kjo vendim i që ka më i suksesshëm këtë rast. E kupton se sa mjekësia në këtë rast, e kupton? Po. Kështu që edhe kështu ka ndodhur në fakt në farë mënyrë. Pastaj koha e ka dëshmuar se vendimi atëherë ka qenë i dobishëm. Mm-hmm. Edhe pse për momentin ai vendim ka mund të duket shumë, ti themi, deprimues, sepse nuk arrit aty të deportohesh ku ke dashur të deportohesh. Në atë kohë sa e keni patur për krahin e familjes, sa i përket studimeve dhe për shembull si e ka prit familja kur ke thënë se do të studioj kimin? Sa i përket studimeve drejtimit, do të thon familja nuk e ka pas problem se cilë drejtim do hiqë. Kryesora për të ka qenë shumë e rëndësishme për shkak i unë të kri diçka. Dhe të them drejtën këtë rast sa i përket studimeve mund ta afandroj shumë vetëm familjen time në radhë të parë, e cila do të thon siç e dim të ka ndihmuar financiarisht dhe i ka qëndruar aty rrahëgjimeve, do të thon derisa përfundova. Do të thon falënderim do të thon gjithë anëtarëve të familjes, pavarësisht se kush, do të thon familjes gjerë. Nga se ne e dim se këtu nuk ka e shteti cili dhe të stimulojë dhe të stipendojë dhe të ndimojë, pra gjithmonë tradita jonë ka qenë që familja gjithmonë të qëndronë pas. Dhe të thënë drejta në studimet ua dedikojë, dhe më thënë, në këtë rast familjeve, antarë, në familjet zgjerën në këtë rast. Pa. Si ishin kushtet në atë periudën kur ishit në studime, sa i përket praktikës? Dhe më thënë, ne unë kur fillova në vitin 1990, domethënë kishim mundësi të qëndrojmë edhe një vit në Prishtinë në objektet shkollore. Mm-hmm. Dhe pastaj pas vitit 1991 u hirën masat edhe unshme dhe po veç aty fillon nga në përshpia private. Që do të thosë se humbi kuptimi i shkencës, shkaku sepse mungonin laboratorët dhe të bësh shkencë pa më pas mundësi të bësh analiza praktike, domethënë e humbi kuptimin e kimisë një farë mënyrë. Dhe prandaj neve nuk na mbeti gjë tjetër vetëm të përgatisim terren për të transferuar në Tiranë, sepse shkenca këtë kërkon. Dallonte për shkakun nga drejtimet tjera, për shkakun nëse je gjuhë shqipe, letërsi, filozofi, juridik, atëherë nuk është problem se në cilët objekte mund të studiosh, mund të studiosh edhe në për podrume, i them kështu, nga se njëta ligjërat, pra të përcillet. Por në shkencë, domethënë duhet të bëhet analiza, duhet domethënë puna praktike dhe kjo mungonte. Kështu që ishte një dobësi në këtë drejtim. Por që po ja dolat. Nuk po, po ne ja dolëm, kuptohet, sepse kështu duhet qetë njëri, gjithmonë të provojë mundësitë e reja dhe kështu që ne ja patëm sukses në këtë drejtim. Po kuptohet. Falë edhe asaj marrëveshjes që u bë atëherë, domethënë në të kohë me qeverinë e Shqipërisë që studentët që janë paktën nga Maqedonia të kenë mundësi të transferohen atje. Dhe kjo është për të falëndëruar në atë kohë sepse ndryshe ne do të kishim ngel rrugën. Po, dihet. Ju gjithashtu jeni njohës si gjuhës gjermane dhe angleze, mirë po, desha ta di, mbas sa periudhe regjistruat magjistraturën? Do të thënë mbas si mësuat këto gjuhë dhe regjistruat? Jo, tani unë do ta daja, domethënë biografinë time në dy pjesë. Domethënë pjesa e parë ishte domethënë kjo shkollimi fillor, gjimnaz dhe studimet në Prishtinë dhe përfundimi në Tiranë. Pastaj në fund të vitit 1997 u dha rasti të shkoj në Zvicër. Domethënë gati 18 vite janë që jam në Zvicër. Dhe kështu filloi tani pjesa e dytë e biografisë sime dhe jetës sime. Dhe normalisht si çdo shkuarje jashtë, domethënë nuk është as pak të lehtë, paktën për çdo shqiptar, i cili sepse
e para ballafaqosh me mungesë të gjuhës, e dyta që gjë të vështirëson, domethënë integrimin tënd në shoqëri, ballafaqosh me vështirësi të ndryshme, edhe ndërkohë aty domethënë gjithmonë përzihen ato dëshirat, mundësijat, edhe kështu me radhë. Domethënë fillimi është i vështirë. E mirë po gjithmonë dëshira dhe ëndra ka qenë prezente, që do të thotë se edhe pse vendoset të shkoj, domethënë shkova me të qëllimin që të paktën rruga ime akademike të vazhdoj. Dhe kështu që një gjë e dija unë, domethënë thjesht nëse ti dëshiron të vazhdosh rrugën atë akademike, ti normalisht duhet patjetër të mësosh një herë gjuhën atij vendi ku jeton. Kështu që në fazë të parë u detirova një herë të mësoj gjuhën gjermane, edhe të paktën të integrohem në shoqërinë zvicerane, që të kem mundësi të punoj, të domethënë të mirëmbaj familjen, domethënë të krijosh ato detyrat që i ke si prind pastaj në të ardhmen. Por gjithmonë me dëshirën e flakës se si unë të arrij të për shkak të bëj një doktoraturë të paktën atje në Zvicër. Dhe kështu që duke mësuar gjuhën gjermane dhe duke punuar nëpër të punë të ndryshme, jo profesionale, më në fund, domethënë pas 3 viteve më u dha rasti më një herë të futem në profesion si kimist në një fabrikë, domethënë të prodhimeve kimike. Dhe aty filloi përvoja ime e parë si kimist. Domethënë gjithtash ka pas domethënë studime kështu me radhë, por praktikisht ishte përvoja ime e parë në Zvicër. Si u përballuat me atë? Po të them drejtën, përsëri them, ishte shumë vështirë për shumë aspekte, sepse e para dallon mënyra e punës, domethënë në Ballkan dhe në Evropë. Domethënë dallon mënyra e të kuptuarit, dallon mënyra e përgjithësisë, e kupton? Edhe dallojnë metodat kimike në farë mënyre, sepse nuk je ballafaquar asnjëherë me punë praktike në atë aspektin shkencor si kimist, dhe të them drejtë ishte shumë vështirë. Dhe kështu që mirë po ekziston vullneti, ekziston dëshira e flakët edhe durimi, dhe kështu që pas një kohë, domethënë nëse je i të themi kështu inteligjent dhe nuk ke meta do mendore, domethënë çdo gjë është e përballueshme atë në këtë rast. Domethënë është diçka që mësohet tash me kohën. Por kuptohet, domethënë ti për juve ose për mua në këtë rast do është e kohë. Domethënë të zhvillohesh edhe të integrohesh në atë shoqëri. Dhe cili ishte vizioni juaj në atë periudhë? Të them drejtën, vizioni im ishte të paktën në momenti që kam shkuar, kam thënë unë këtu do të bëj doktoraturë. Edhe pse nuk njihja as gjuhën gjermane, as gjuhën angleze, kështu me radhë, po e thoja. Dhe në të them drejtën, në aty ku punoja, është për të përmendur, tash edhe për publikun e TV Artit, është për të përmendur se puna ime e parë ka qenë në një spital. Punoja si transporti pacientave brenda spitalit. Edhe krejt kolegët që punonim aty ishin krejt të huaj dhe të gjithë akademik. Të gjithë, domethënë, shteteve ndryshme. Edhe unë kur u flisja atyre në atë kohë me ato mundësitë mia, domethënë të njohurisë së gjuhës, se unë këtu do të bëj doktoraturë, të thënë drejtë të gjithë më qeshnin. Sepse jo se në atë kuptimin doni të përqeshni, po thjesht dëshironi të më bëni me dije se shumë është vështirë, se edhe duke më thënë se ne jemi akademik dhe ne kemi bërë ka 10 vjet e 15 vjet dhe ne po qëndrojmë këtu akoma. Edhe është një histori këtu, është mirë të potencoj një detaj. Me vërtet është një detaj shumë interesant, sepse kur kam filluar punën, kam njohur gjuhën gjermane vetëm në formën prezente, domethënë flisja në kohën e tashme. Në kohën e tashme, domethënë nuk ishte flisja në kohën e kaluar dhe të tashme. Dhe si ishte periudhë 6-7 muaj sa kisha arritur në Zvicër, edhe kur fillova ti të kemi intervistën e parë për atë punë, edhe i thuaj atij unë shikoj kaç flas. Dhe ai më thonte ai prona ai domethënë përgjithësi i departamenteve, thonte për mua mjafton të punosh dhe me kohë do ta mësosh gjuhën. Dhe që atë kohë i flisja edhe atij në këtë rast atij shefit pse edhe unë dëshiroj të bëj doktoraturë, por po ai vetëm e dëgjonte me vëmendje. Për ta shkurtuar pastaj, domethënë unë fillova kuptohet të interesohem se cila është rruga të cilën duhet ndjeki unë për të ardhur te qëllimi final. Edhe rruga ishte domethënë të mësosh gjuhën gjermane, pastaj gjuhën angleze dhe pastaj të konkurrosh kështu me radhë. Dhe për ta shkurtuar në këtë rast unë arrita duke bërë pastaj aplikime të ndryshme nëpër universitete, arrita të marrë të drejtën të bëj magjistraturë dhe doktoraturë në Universitetin e Bazelit. Është një universitet me traditë 500 vjeçare. Edhe
Aty më dha rastit të jem, domethënë, pjesë e grupit të profesorit shumë mirë njohur Edwin Constable, që është një angles, por njëkohësisht është bërë tash zëvendës rektori i Universitetit të Baselit. Edhe ai, të them drejtën, pati shumë besim tek unë. Është një periudhë përsëri interesante kur fillova atje, shkaku se që do të ishte mirë dhe tani për të gjithë ata që dëshirojnë të aplikojnë tani në jashtë, në Zvicër apo në Europë, që do është një element shumë i dobishëm, në intervistën e parë, kur u shkova atje, domethënë, gjatë bisedës, edhe djoja i pas kam lënë, pastaj unë një farë lloj simpatie aty, një farë lloj përshtypje të mirë, dhe më bëni më në fund një pyetje shumë interesante, duke më thënë, shiko, tani gjithçka është në rregull, biseda është mirë, unë do të dëshiroj që ju tani të shkoni në shtëpi dhe të mendoni, dhe nëse të më thini në telefon dhe thoni se si do t'ja bëjmë. A jeni akoma dëshironi me të vërtet të bëni magjistraturë, doktoraturë, apo jo? Edhe ai ka qenë momenti kiq i imi, duke thënë aty se shikoni profesor, unë kur flej me këtë ëndër, kur zgjohem me këtë ëndër, kur ushqehem me këtë ëndër dhe s'kam nevojë që kujt flej. Dhe të mendohem se a dua këtë punë ta bëj apo jo. Dhe kjo ka qenë pastaj që më tha profesori, e momenti, elementi më kish, do të thonë vullneti pa luhaqëm në një punë, sepse ai më tha pastaj, unë e dija se ti nuk je kimist i mirë. Unë e dija se ti vjen nga Ballkani, unë e di se ti i ke inteligjencë, por nuk keni metoda të ndryshme analitike që mund të themi se mund të jeni të zhvilluar si shkencëtar. Por e tha, unë një gjë e dija, sepse te ti ekziston vullneti pa luhaqëm dhe unë e dija se nga ju do të bëj një doktor shkencë të mirë. Dhe kjo ishte ajo elementi kyç për shembull për çdo njerëz që cilën do të aplikonte që do të dëshmojë se vullneti është i paluhaqëm, pavarësisht për shembull mungesës së përvojës në drejtim. Dhe të them drejtë me plot përgjegjësi, domethënë punë e madhe, domethënë angazhim i madh, fletje 4 orë, 5 orë gjumë bënim, por më në fund suksesi doli. Ja ka vlejt. Ja vlejt i pare që i ranë këtë rast. Deshta vetëm të adi, si kanë reaguar kolegët tuaj të cilët thash të kanë talur në thonë? E tani, mirë që më përmendet dhe këtë detaj, se të ashtë vjen një histori shumë ma interesante. Okay. Në këtë rast, se në momentin që morën kuptuan ata si kanë fillu doktoraturën atje, i spitali që ku kam përnuar atje, në më thiri të bëj një intervist atje, dhe thanë se ne tani dëshirim të i motivim gjithë punëtorët, edhe sepse ti e një rast shumë i veçantë, edhe bëm një intervist duke titulluar nga person i duke transportu pacientën një shkencëtar i promovuar, në këtë rast të më thënë një doktor shkence, e ka kuptimin, edhe u bë një titull i madh, i shumë interesant, edhe një artikull jashtëzakonisht i mirë doli, dhe ishte një motivim jashtëzakonisht për të gjithë ata punëtorët, që ishte shumë interesant e para, të gjithë ata filluan pastaj të, jo të vazhdojnë rrugën akademike, por të kërkojnë mundësi tjera zhvillimi. Dhe filluan të gjithë për shkak të kërkojnë mundësi të tjera të zhvillimit. Po më interesant ja ka qenë, se sa fillova doktoraturën dhe sa e mori vesh, do më thonë, ai shefi ose ai përgjeci i departamenteve brenda spitalit, se unë po filloj doktoraturën, automatikisht edhe ai ka dhënë dorëheqjen nga spitali dhe automatikisht edhe ai vazhdoi doktoraturën. Por për të qenë më interesante, sepse ne banonim në Zyri, edhe pastaj na binte pura që bashkë të shkojmë në Bazel edhe bashkë të kthehemi, sepse Universiteti i Bazelit ishte aty, ai kishte drejtimin, ti themi kështu, më tepër të si mjeksi diçka, ndërkohë unë drejtimin e kimisë dhe ti gjithin bashkë. Dhe më interesante ajo ishte sepse unë vazhdimisht kur bisedoja me të i thosha faleminderit që më dhave rastin të jem atëherë punëtori juaj, që të kem mundësi të zhvillohem. Ndërkohë ai thotë që unë dua të të falenderoj ti sepse ti je ai që unë po bëm doktor shkencë. Më inspirove. Tani ai është profesor në Universitetin e Bazelit edhe ai tani është shumë falendërues ndaj meje që u bëna, domethënë, motivim, por njëkohësisht edhe unë e ndaj ti. Pas kemi të vërtet shumë histori të bukura, të cilat un kam filluar ti parafituroj të mbretën. Dhe qenë keni shumë njerëj pozitiv, më vjen mirë që jeni këtu, domethënë. Po, shikoni tani, mjafton për shkak të kesh qëllime, edhe të mos dorëzosh. Dhe të them drejtën, veçanërisht në Zvicër, kjo çmohet shumë. Sepse është vend i mundësive të mëdha dhe edhe ofron mundësi të mëdha. Do të kuptohet, është një shtet shumë i pasur, është një shtet i cili për shkakun, domethënë s'ka nevojë të harxhosh, se të bësh doktoraturë atje do të thotë të t'japin edhe para, të marrësh edhe rrokë, po jo t'japsh. Kjo është domethënë që duhet të procesoj se për ata vlen domethënë qëllimi i që ke final dhe vullneti pa luhaqëm. Sepse këto dy elemente të mundsojnë të ti formohesh dhe të arrish qëllimin kryesor, domethënë. Dhe në qoftë se këto i ke dhe ata
i duan këto persona të cilët i kanë këto elemente. Edhe prandaj në Zvicër ke domethënë një numër i madh i huajve që vazhdojnë të studiojnë, doktorojnë, sepse është shteti i cili dan mjete shumë të mëdha për t'i favorizuar, për t'i ndihmuar. Kjo është. Desha ta di çfarë përgjegjësish bart të qenurit kimist. Përgjegjësia është shumë e madhe të them drejtën, ka dy si arsye. Arsye e parë është njëre para, që unë pastaj kuptova, që nuk i dija në fillim. Kur e patë intervistën e parë dhe kur i thash profesorit se unë do të thon e kam ëndër dhe unë as dua të mendoj. Profesori po edhe në atë moment e kishte vendosur që të më pranojë në grupin e tij, por që nuk ma tha vetëm për një arsye, por që pastaj më tregoi. Sepse tha të qenurit kimist punën e parë që unë duhet ta bëj është për shembull për të dërguar, domethënë për një kërkesë në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Maqedonisë dhe në Ministrinë e Punëve të Brendshme të Maqedonisë, pastaj në Zvicër, Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe në Interpol. Pra të pranoj kërkesë sepse personi që bën doktoraturë në Zvicër dhe në Evropë është person me biografi të pastër. Pra shkaku i, domethënë i terrorizmit, mos më bë vegël e terrorizmit, pra shikohet çdo detaj. Pra thjem, edhe kjo do ishte edhe një informacion shtesë për të gjithë ata që dëshirojnë të aplikojnë. Ndërtimet shkencore flas edhe në kimi, veçanërisht në kimi. Domethënë biografia e tyre duhet të jetë me vërtetë edhe pastër se punën e parë që e bën një profesor është marrin nga Ministritë e Punëve të Mbrendshme të shteteve dhe pringavin informacionin se personi është i pastër apo jo. Qëllimi dihet, nuk dëshirojmë ne të përgatisim një terrorist në këtë rast apo një njerëz që mund të jetë i dëmshëm për shoqërinë sepse të qenurit kimist do të thotë të mund të bësh shumë dëm këtë rast. Prandaj përgjithësisht është kjo e madhe dhe elementi i dytë ishte se në momentin që bëjta doktoraturën dhe futesh një dhomë pak të veçantë dhe ke komisionin prej 5 vetave dhe aty bësh betimin. Domethënë pa prezencën e publikut domethënë bën betimin se asnjëherë në jetën tënde nuk do ta keq përdorish profesionin sepse të qenurit kimist, veçanërisht shkencëtar, mund të jesh shumë i rrezikshëm këtë rast. Për njerëzit në përgjithësi. Po, qartë. Prandaj janë këto dy elemente që duhet t'i kesh para si çdo kandidat në këtë rast. Po. Të falenderoj shumë, është vërtet vetëm një diçka të fundit për të pjesën e parë. Po. Si keni mundur të arruani gjuhën aq mirë dhe flisni aq pastër, sepse në përgjithësi gjithë mërgimtarët ti quaj, atje kur shkojnë e harojnë bile edhe fëmijëve nuk u mësojnë atë ose kanë disa lëshime fëmijët. Ju si keni mundur të arruani gjuhën? Për të qenë sinqert, nga natyra jam ashtu që dëshiroj të përfitoj vazhdimisht. Kuptohet, domethënë kur kam jetuar në Maqedoni, domethënë normalisht është preferuar dialekti shqiptar, tetovar në këtë rast. Që sepse rrjedh nga një familje jo themi intelektuale, por shumë e nderuar, të cilën ja ajo është kresoria. Ka respekt të veçantë, natyrisht, dhe kështu që ti zhvillosh në atë dhe është shumë pozitive të kesh një dialekt. Sepse tani po e shoh se në Zvicër më shumë jepet rëndësi dialekti sesa gjuhës së unisuar. Sepse është një pasuri. Pra ishte një pasuri për mua. Pastaj të shkuarit në Kosovë, dal ngadal filloi interesi për gjuhën. Por ajo finalja ishte në Tiranë, kur u ballafaqova me një formë tjetër të gjuhës, të folurit, të themi kështu gjuhët letrare, dhe ajo më la përshtypje. Dhe qëllimi im ishte se të përfitoj sa më shumë. Dhe që nga i moment fillova të jap rëndësi dhe të them drejtën më mbeti. Pastaj edhe kur shkova atje, edhe kur flas me njerëzit, flas në këtë formë, e dyta edhe kur shkruaj, qoftë mesazhe, jap shumë rëndësi kësaj forme sepse friksohem se pastaj mund t'i rikthem dialektit edhe kështu që të them, okej, po e mbaj këtë formë. Dhe kështu që kam arritur të arruaj në këtë formë, gjuhën. Të komplimentoj me të vërtet. Është kohë që të ndjekim pauzën e parë për sot dhe do të rikthehemi përsëri për të biseduar me zotrin fjalë. Faleminderit. Rikthehemi në studio për të vazhduar bisedën. Jemi këtu me doktor shkencën Lumni Ademi, më falni. Desha ta di si ndjeheni për momentin. Shumë mirë. Shumë mirë, jeni rehat? Shumë rehat, shkaku se pëlqen ajo forma spontane të komunikuarit dhe për mua kjo ka shumë rëndësi nga se mund bisedojmë lirshëm në çdo temë dhe kjo më bën që të ndjehem vërtet lirë. Po, edhe për ne është një kënaqësi çdo herë jam duke e theksuar që jeni këtu. Mirë, po desha ta di, tani jeni kuptohet këtu në Maqedoni. Si kaloni këtu pushimet kur vini dhe të më trego drejtësh më mirë këtu apo atje? Për qeni sinqer tani, a është më mirë këtu atje? Tani, natyrisht, sa i përket të jeturit në mënyrë dinjitoze, e kupton kur them dinjitoze, natyrisht në Zvicër është shumë më mirë, nga se çdo gjë funksionon si mbas asaj që njeriu e ëndron.
E kupton, do të thjesht ke një orar pune, ke rregull, ke të drejtën çdo gjë funksionon sipas dëshirës tënde në far formë. Ti kontribon për shtetin dhe shteti kontribon për ty. Do të thosh një sistem që shteti jep dhe merr. Pra jo rasti në fillim e potencova sepse dhe në çështë doktoron shteti është që t'jep pare. Jo ti japish ti shtetit, mor po një shteti një gjë e din se këtu ti jep pastaj e din se shteti nëse do t'i japësh ti atij. Dhe kjo formë të bën të jetosh në mënyrë dinjitoze dhe të zhvillohesh. Kjo është ajo, sa i përket kësaj formës. Po kjo është, ti them ajo forma, ti them kështu më shumë materiale. Tani kuptohet, ajo forma ti themi kështu më shpirtërore, dallon shkaku sepse tani unë nuk kam lindur atje. E kupton, kam lindur këtu. Edhe shoqërinë më të madhe ke pas këtu. Kontakti vazhdimisht ka ngel, nuk është bërë as shkëputja. Dhe kuptohet, nëse duhet ta ndjesh veten më mirë, e kam thënë dhe nuk e fshej atë asnjëherë, domethënë natyrisht e ndjej veten më mirë këtu, pavarësisht se njerëzit këtu ankohen e kështu me radhë. Kuptohet me të drejtë që ankohen dhe situata normal nuk është e lakmueshme sa i përket aspektit ekonomik, por në atë aspektin shpirtëror diçish arrita ta ndjej veten më mirë. Mbra me një fjalë për të qenë edhe më qartë, këtu edhe po ti bëhet me vërtet 4 orë gjumë nuk ndjej lodhje. Atë që edhe po ti bëj më shumë, domethënë ndjej lodhje. Kjo është ajo forma të cilën për shembull të bën të ndjehesh pak më mirë. Prandaj thësh ka gjëra pozitive, ka edhe gjëra negative. Ndërkohë që agje ka vetëm gjëra pozitive sa i përket mënyrës së funksionimit të shtetit dhe të formës të jetuarit edhe komunikimit e kështu me radhë. Kjo është, domethënë fakt. Mirë, po përsëri me të dyja jesh shumë e lidhur, kuptohet. Natyrisht, domethënë unë kontakti domethënë vazhdon. Qëllimi është për shembull unë të përfitoj. Kjo edhe kështu duhet të jetë në fakt. Ti ku të jesh të përfitosh. Pra, dënjer nisem nga parimi se asgjë nuk është e rastit në jetë. Domethënë nuk është e rastit të jetosh këtu, nuk është e rastit të jesh për shembull në Tiranë, nuk është e rastit tash të jesh në Zvicër. Qëllimi është paktën aty ku jetë të përfitosh maksimalisht sepse ndoshta në të armën mund të jesh edhe i dobishëm një rast tjetër, kupton, për njerëzit, për shoqërinë kështu më radh. Do të ndërlidhem këtu. Na flisni pak për përvojën zvicerane dhe sa mbështeten atje kuadrot në përgjithësi. Tani përvoja zvicerane, veçanërisht për ata cilët janë kreativ dhe kanë vullnet. Tani këtu shteti është shumë interesuar në Zvicër, sa i përket asaj kreativitetit të njerëzve dhe talenteve kështu me radhë dhe shteti i favorizon këto raste. Për shembull, ja të përmend një rast, Universiteti i Ciriut ka një buxhet prej 1 miliard e 300 milion franga. Domethënë pothuajse sa buxheti i Maqedonisë në këtë rast. Vetëm një universitet. Edhe kuptohet, ata janë shumë të interesuar për shembull të zgjedhin talentet e botës dhe të sjellin aty. Pra, ata para nuk e harxhojnë kot, po ata investojnë, sepse atje të kur investon shteti në një talent, të them drejtin, ai bën një zbulim. Dhe kështu që të drejtën atij zbulimit e ka përsëri universiteti. Që do të thotë, atje funksionon sistemi në të formë që shteti të jep, të mundson të marrësh titull, të zhvillohesh, njëkohësisht të përfitoj. Që do të thotë sepse përsëri talentin tënd ta shndrojë në para, pra duke të dhënë dhe pastaj duke marr. Pra edhe kur merr fillon përsëri të bësh përndarjen e mjeteve tek talentet e tjera kështu me radhë. Prandaj kjo formë është shumë e dobishme dhe po dëshmohet se shumë e dobishme sepse domethënë zhvillimi po ecë përpara, domethënë shkenca po ecë përpara dhe të gjithë janë të kënaqur një farë forme. Ju besoj se jeni shumë i lidhur me vendlindjen. Mirë, po vendlindja çfarë bën për ju? Konkretisht politika dhe institucionet. Të jemi të sinqertë tani. Okej. Okay. Tani shikoj, do flas form pak për më të përgjithshmën në fazën e parë. Jo që ka bën vendlinja, po që ka dhe të mund të bën të vendlinjën këtë rast. Edhe në Zvicër, flasë në Zvicër, tani si nga kam më të e për informacione, në Zvicër tani, betë mund që kam një shëqëri, janë të afo 30 doktora shkencë, që janë Macedonisë, pra është një potencial jash zakonisht i madhë. Pra, doktora shkencë me profesionet të ndryshme. Vetëm në Universitetin e Cirit i ke afro 650 student, shqiptarë. Mos flasim për universitetet e Bernit, Bazelit, Lozanës, San Gales, po vetëm atë që ne kemi si informacion. Dhe të them drejtën atë më po marrin përvoja të mëdhaja një shtet shumë të zhvilluar. Dhe ajo që do ishte shumë e dobishme, për mendimin tim është për shembull se si për shembull të shfrytëzohet ai potencial për të mirën e shtetit. Pra, sepse ndonjëherë nëse nuk dish të zhvillohesh, nëse nuk dish të hecësh përpara, atëherë thon
studio fazat e zhvillimit të ati shtetit, që është i zhvilluar. E në këtë rast, për shembull, përfiton nga përvojat e ative njerëzve të cilët jetojnë atë shtet të zhvilluar, sepse ata mund të japin shumë çka. Dhe të jemi sinqert, gatishmëria, të cilën ne po këtë takojmë ndonjëherë kështu si koleg, gatishmëria është aq e madhe saqë thon, ok, neve në çonse për shembull na kërkohet një ndihmë, ne jemi të gatshëm ta japim. Edhe kështu që ajo që do të thoja është do ishte mirë të ekzistonte iniciativa nga vetë këtu, nga Maqedonia, ti them kështu një forme, iniciativa për ndonjë projekt konkret për të përfituar për shkakun nga përvojat e atyre që jetojnë jashtë. Kjo do ishte një pra një farë forme, pra nuk ka iniciativa në këtë rast që shteti të përfitojë nga këto përvoja të njerëzve që jenë jashtë, për fat keq. Por për që përsëri dhe sinqer, do më duhet të thuat edhe jana tjetër e medaljes. Pra ju potencuat se unë kam qenë ja vazhdimisht i lidhur pra me vendlinë dhe po vazhdoj të jem i lidhur. Që do të thotë se ne u mundon të kontribuojmë edhe në forma të ndryshme. Tani, pasi që jam kimist, pra unë bëmbaj raporte shumë të gushta me departamentin e kimis të Universitetit të Tetovës. Pra ti ka flasë për departamentin e kimis, pra janë atë disa njerës, për shumë, të cilët po mundomi të bëjmë shkencë, pra fjakë, fakt. Pra nuk flejmë këtë rastë. Nuk flasë si universitetit tërë, por flasë si departament. Pra, po bëjmë hapat e para për të bëjmë shkencë. Dhe është për të potencu se në momenti kër u hapë dega e shkallë e magistraturës në fakultetin e kimis, pra mu më kanë thirë, pra të mbaj ligjerata për dy landë. Pra me një farë formë, unë kam mësuar me aeroplan, kam mbajt ligjerata dhe kam shkuar. Dhe më thonë, kam bërë një formë, ti themi këshu më tepër ndimes, humanitare, këshu me radhë, vetëm e vetëm për të këdhën atë të themi përvojnë këtë rasë për të avu në funksion të Universitetit të Tetovës. Pra thjesht, në këtë rast, dua t'i falenderoj që ata kërkua një ndim dhe une, pra, në farë formë, mua afrova, në këtë formë arritëm ne të nxjerrim edhe shkallën e magjistrave të degës së mirë, shkallën e partë, magjistra. Mi, po pas asaj përfundojmë, përsëri kontaktim, jo se ata nuk donin, por angazhimet e mija ishin ashtu që shumë kohë ishte, nuk ishte, do më thonë, mjaftueshme për të u angazhuar vazhdimisht në këtë rast, me udhëtime, kështu me radhë. Mendoni të ktheheni ndonjëherë këtu pasi që pas keni patur dhe këtë shansin? Të them drejtën, për qeni sinqert, pra mua gjithmonë më zhdon shansi në Universitetin e Tetovës për punuar si profesor. Edhe është mirë për të potencuar pavarësisht se cila parti politike ka qenë këtu, pasi që gjërat i kemi pak të politizuar, që duhet thuan, po është mirë ta potencoj, ta them në atë formën sinqert, raport me mua kanë qenë sinqert. Pra nuk ka edhe më zhbor ofertë sinqert. Pavarësisht se kush ka qenë aty në drejtsinë e universitetit. Edhe bile patëm e një rast që të udheq me departamentin e kimis inorganike dhe të bëm edhe shefi katedrës edhe të filloj të zhvillojmë, dhe më thonë, shkencë në këtë rast. Por duhet potencuat edhe ajo forma, dhe më thonë, se me dhe vërtet dhe njerë për të bëjë shkencë duhet kesh edhe një basë, materialet mirë, sepse nuk mund të bëjë shkencë pa para, këta kemi të qartë. Pra kjo më ungon, edhe jo se jemi materialista, por janë gjërat qarta, sepse dërplejsh substancat, bësh analiza, kushtojnë këtë gjëra. Dhe kështu që të zhvillosh si shkencëtar është shumë vështirë. Punosh si profesor, në bajsh ligjërata nuk është problem, por të zhvillosh shkencë, dhe unë kisha edhe një plan e kisha që të pak të hapet e shkele, shkencë e doktoraturës, edhe të nxjerrim doktora shkencë këtu, mirë po mungon ajo investimin këtë drejtim. Ti të ndimosh ative kandidatve, të blejsh substancët, të bësh analiza dhe të punohet në drejtim. Mungojnë këto gjëra, por mundësijat janë. Dhe në këtë rast, në qofë se të të ofroje kjo mundësi, dhe më thëmë gjithë dëshirë, dhe shë hapur shkallën e doktoraturës në Universitetet të Tetovës. Unë do bëjë sot do thyë një regullë, në fakt, sepse emisioni im është me tri pjesë, unë sot nuk do e ndërpres pjesën e fundit, për shkak se nuk duat të mikë ndo një diqka nga ju, duat që t'ju shfrydzojmë sa ju kemi këtu në lidhje me këtë biset. Profili juaj është mjaft kompleks, për shkak se është i lidhur shumë poezia, biznesi, kimia, gjithë shka që do flasim vazhdim. Në flisni pak për kompaninë tuaj që tani e keni hapur gati 2 vite mos gaboj, që e keni hapur, do me thënë, dhe egzistimin e saj. Dani, ishte interesant vendimit e të ndrejtën. Një farë forme, ishte një bëset spontane me bashkëshortën time, cilën e përshëndes. Edhe ne përshëndesim. Edhe të them dhe të ishte një mbramje, do njerë bisedon, do njerë s'ke dhe tema, do njerë ku qëfar temet bisedon, dhe dalë nga darë spontanisht,
bëri një pyetje, tha, gjithë kjo biografi shkencore, tha, gjithë kjo përvojë, proceset kimike, teknologjike, tha, si do të ishte, për shumë, të qelim një kompani dhe të ofrojmë shqiptarve që jetojnë në Evropë, projekte konkrete, dhe ti motivojnë për të investuar në vendlinje, që të hapim vende punë. Dhe më thonë, ekziston gjithmonë, pa mërë si jeton jashtë, ekziston ajo brenga, se dëshiron të shofsh edhe të tjerat mirë, e kupton, ajo dëshira. Edhe të them drejtën, duke u menduar, them, po nuk e ke keq, tash, po në qo se hapi kompanin, do të udhëheqish ti, se ti ke përvojt mirë, se është ka qenë udhëheqës e filialeve ndryshme, do të udhëheqish ti mirë, po sa i për këtë aspektit kimik, do të bëj une. Në që si ndajnë këtë përgjësi, them, do të bëjmë. Edhe, të them drejtën, ishte si në formë spontane dhe jo në atë kuptimi të bindur, se ne nuk e kishme dhe të nevojshme të hapim firme, kuptan. Por qëllimi ajo misioni, ajo motivacioni se nëse ndi vetën mirë, të paktën të shohë dhe të tjerët mirë në farforme. Edhe ne hapëm firme, edhe të them drejtën, në momenti që hapëm nuk shkoj 4 muaj dhe bëm një ofertë jashtëzakonisht mirë në shqiptarit në Gjermani, që ishte nga Kosova. Edhe ja prezentuam një projekt, dhe i kur i treguam se ne me çfarë çmimi të voliçëm ta realizojmë projektin sepse ne nuk kishim qëllim fitimin, ne qëllimi ishte të bëjmë të arrijmë atë qëllimin ton final, mision që stimulojmë njerëzit. Automatikisht, domethënë thjesht u motivua edhe vendosi që ne të bëjmë një projekt. Dhe kështu që ne arritëm të bëjmë një projekt jashtëzakonisht të madh në Kosovë. Po para se ta them kët, tani cili është për shembull ajo, të themi aktiviteti jon si kompani. Po, pasi që domethënë i njoh shumë mirë proceset kimike, teknologjike, edhe prodhuese, dhe duke pasur gjithmonë përkrahjen e bashkëshortësimit si udhëheqëse, ne kuptohet ne edhe kemi arritur të shtrim edhe atë njerë, edhe rjetin tonë edhe në Gjermani, Maqedoni, Kosovë, Shqipëri, përmes menaxherëve tanë. Edhe tani vendosëm që të ofrojmë shërbime në fushën e prodhimtarisë, ushqimore, kimike, farmaceutike, kozmetike dhe ndërtimore. Që do të those, se ne të ofrojmë po projekte konkrete, çdo njeri në që jeton në Evropë, edhe në Amerikë, të ofrojmë projekte konkrete duke realizuar të komplet projekti nga ana jonë, që në pak të në tjalecojmë atim. Dhe kjo ishte ajo, dhe më thonë, ajo ishte pjesa më interesante që ne të thejnë drejten po bëmi atraktiv për njerëzit tanë, sepse si kompani mundohemi të kompletojmë projektin, se i thunë në anglisht Turnkey Project, edhe që të alecojmë atë një farë forme. Dhe tani të thejnë drejten patëm një sukses jashtëzakonisht të madhë në Kosovë, dhe tani po shohë se interesi po zgjohet në këtë rast. Pra, ne nuk e kemi haruar, do të thonë, ne shikëm edhe pjesën e Maqedonisë, edhe është mirë për të potencuar, jemi në biseda për të bërë një projekt të madh në vitin e ardhshëm për prodhimin e pastave dhëmbëve, gjajshëm si Colgate, me një strugan që jeton në Amerikë, edhe që me shumë shpejt do të investojë në strug, në cilën do të na i besojë neve si projekt aral ta kompletojmë. Edhe kemi takime të ndryshme për projekte ndryshme, po ashtu në Maqedoni dhe në Kosovë. Në përgjithësi, do me thënë, keni bërë projekte edhe hulumtime. Po, në të flisni pak për ato se theksuat, kur ishim, do me thënë, jashtë kamerave, se janë edhe në YouTube, do me thënë. Po, shiko, tani, ti themi, disertacionet tona, i keni gjithë online, domethënë i keni në Google, po të rrish, domethënë Universiteti i Bazelit, gjitha punimet tona shkencore i nxjerrin domethënë online. Domethënë thjesht ka qenë një periudhë ku kam punuar doktoraturë dhe kam punuar nëpër institute ndryshme. Dhe që ka qenë një periudhë ku jam marrë vetëm me hulumtime shkencore dhe kam bërë domethënë zbulime. Ti themi, kur them zbulime, thon kam krijuar komponime të reja kimike. Dhe ato janë publikuar nëpër revistat prestigjioze shkencore që janë në Evropë dhe në Amerikë. Dhe kuptohet, hulumtimi jem kryesisht është koncentruar për ta thënë se tani është për të bërë një sqarim të vogël. Në natyrë, domethënë në natyrë gjithmonë ekziston ai dyshi, që do të thotë se ekziston e majta e gjasta, domethënë gjithmonë ekziston kjo. Por e interesante është se ekziston edhe në kimi. Domethënë mund të flasim për një komponim kimik i cili është i ngjashëm, i njëjtë, por që renditja gjeometrike e atomeve është ashtu sa që njëna e paraqet të gjatë, njëna të majtë, ose ti themi dorë e gjatë dhe dorë e majtë. Dhe unë kam krijuar komponime të tilla që sillen si e gjatë dhe si e majtë, po është e njëjti komponim. Por që dallimi është sepse njëri është shërues, tjetri është helmues.
që ishte interesant. Pra, komponime cilët mund të përdoren edhe për kancerin e gjirit e kështu më radh, por është pjesë pas të hulumtuese e veçantë, asaj degës që i takon mjekësisë. Por, do më thonë, thjesht, kjo ka qenë pjesa hulumtuese. Pas të edhe puna ime, do më thonë, në për institute dhe në për ndërmarje të ndryshme, do më njohja e asaj proceseve të ndryshme teknologjike, më bëri mua që ti, një farë mënyrë, ti harmonizoj këto përvoja, dhe duke i harmonizuar të gjitha këto përvoja të drejtën, e kisha shumë të lehtë unë pas të hapi një kompani, Flomir Company, e cila i mund t'i ofrojë gjitha këto shërbime. Që do të thosh, me fjalë shumë të thjeshta, në qoftë se një person thotë unë dua ta prodhoj këtë, pra ne si kompani jemi në ndjenjë të dizajnojmë, të prodhojmë linja, të transportojmë, të dërgojmë inxhinierat për instalim, ti trajnojmë njerëzit dhe më në fund t'u japim edhe recepturat, ta mësojmë teknologjinë e punës. Që do të thosë se ne kompletojmë gjithçka me të vetmin qëllim, që të paktën të zhvillohet ekonomia e vendit, të hapen vende pune dhe njerëzit të vazhdojnë të jetën pak më të lumtur. Kjo është qëllimi juaj. Dhe mund themi lirisht se janë njerëz të rallë si puna juaj, të cilët i mendojnë këto, se zakonisht njohim njerëz, themi drejtën, të cilët me të vërtet duan të jenë mirë vetëm për vete. Kjo është ajo e keqja në përgjithësi. Njerëz të tillë kanë mbar botën, jo vetëm ne shqiptarët, domethënë. Po unë prandaj kam shkuar të bëj një hap ndryshe, sepse shikoni, ajo aspekti humanitar për të qenë siqer ekziston. Ekziston, që do të thotë se njerëzit punojnë jashtë dhe ndihmojnë familje, qoftë Maqedoni, Kosovë, Shqipëri. Mi po ajo nuk është zgjidhja. Dhe unë gjithmonë e them atë proverbin që e përdorim vazhdimisht, edhi mos i jep njeriu të hajë peshk, por mësoj se si ta kapë peshkun. Dhe kjo është ajo, ti themi, politika të cilën ne dëshirojmë ta praktikojmë dhe ta zhvillojmë. Që do të thotë se gjithmonë u them njerëzve, ke krijuar një biznes shumë të mirë në Evropë dhe fiton shumë mirë, është e vërtetë, dhe ndihmojnë, edhe jo është për të përmendur se ndihmojnë. Por është më mirë të hapish një kompani prodhuese në vendlindje dhe ti punësosh gjithë ata njerëz dhe tu mundësosh ata të fitojnë, se duke fituar ata do ta ndjejnë veten shumë më mirë sesa të ti vendosësh ata në pozitën e lipsit, sepse ti vazhdimisht u jep dhe ai nuk e ndjen veten mirë. Kështu që gjithmonë është në pozitën e lipsit. Nëse dëshirojmë të jemi patriotë dhe besoj se kjo duhet të jetë patriotizmi më i madh, pra të investohet dhe të mundësohet njëri vetë ta fitojë paranë. Dhe tani në këtë formë unë po ndikojnë këtë rast njerëzit dhe prandaj jo rastisht ne kemi tani në Maqedoni kemi shumë takime, po edhe në Kosovë, që do të vazhdimisht lëvizim, vetëm për t'i konkretizuar, domethënë projektet dhe njerëzit kanë filluar ta kuptojnë këtë problematikë se kjo është forma më e mirë, sepse jo vetëm që punson njerëzit, por edhe vetë profiti është shumë më i madh dhe lëvizja është më e madhe. Pasi që jeni me gjithë këto aktivitete, deshta da di si e menaxhoni kohën? Të them drejtë, nuk është shumë lehtë, sepse kuptohet, bëjmë pak gjumë. Kuptohet, bëjmë 4-5 orë gjumë në ditë, dhe punojmë, do më thonë, deri vonë, punojmë shtunat edhe djelat, por, duke falëndëruar edhe bashkëshortë të time, cila më përkra, dhe të tretën i kimin datë, obligime dhe detyrat, dhe në shumë gjëra dhe ajo më lehtëson, të them drejtë, jo se unë mund t'i përballoj gjitha gjërat vetë, pas të kemi edhe ekipin e kështu me radhë njerëzve, të cilët për shkak se i përket aspektit profesional, por edhe atë aspekti shoqëror, edhe jetës përditshme atje, domethënë, don ti je i detyruar të ndash detyrat dhe të funksionosh si grup. Ndryshe është shumë vështirë, kupton? Prandaj i themi, kërkohet një menaxhim i mirë i punëve dhe kuptohet një planifikim i mirë ditor. Kjo është. Gjithashtu, për fund lasht që të flasim për shkrimin, e potencova se ju keni një lidhshmëri rreth asaj me kimin, shkencat, do me thënë, me biznesin, ekonomin, mirë po dhe me shkrimin. Këtu ne kemi një libër të zotri Lumni Ademit, Kur fati të busqesh. Na flisni pak lidhje me këtë libër. Kur keni vendosur, do me thënë, ku është ajo lidhshmëria e shkencës dhe poezis? Ose shkrimit në përgjithësi, romanëve? Po, të ndrejtën, kur isha i vogël, do të thonë, shihja të vetën si një farë lloj potenciali për të shkruar. Por në atë kohë, në atë periudhë fëmijërore, do të thonë, më mungonte edhe ai fjalori. Por me atë fjalor që kishe mundohesha ti shprehja, ato ne ti themi, ato dëshirat në letër. Dhe bile atë fletore kam gjetur para 30 pas 20 viteve, më shumë kam gjetur dhe jam habitëm se si kam formuluar atë tekstet. Po. Mirë po, vazhdimi im në Tiranë, studime në Tiranë, ma mundësuan një farforme që të kriojsh një bagash më të mirë, dhe më thonë, gjusor dhe të shpresh, kuptohet më mirë, sepse këtë e ka edhe ajo, letërsia, të shpresh më mirë.
përshkruar gjërat më mirë. Dhe në atë periudhë të studimeve në Tiranë, unë ju përvesha poezisë dhe kam botuar goxha shumë poezi të cilat janë botuar në revista shumë të njohura në atë kohë në Tiranë. Akoma s'kam bërë përmbledhjen e tyre, duke shku nga jo se e kisha fiks, e disha se duhet të shkruaj një roman dhe nëse dua të shkruaj do të nisi me roman, jo me poezi. Ashtu ishte kot një fiksuar. Edhe jo e arsyeshme, por ja, njëri kur fikson një gjë dhe mendon se kjo është më e mira dhe më e drejtë. Edhe tani kur shkoj në studime dhe në momenti që është interesant për të potencuar, në momenti që fillova doktoraturën në vitin 2003, po atë moment, me atë streset e mëdhaja, me atë udhëtimet e mëdhaja, me atë pagjumësi, fillova të shkruaj edhe romanin, të them drejtën, i cili zgjati po ashtu gati sa doktoratura dhe disertacioni, sepse mirë po qëllimi ishte të ngjej një farë lloji, të themi kështu, barazhpeshe në të themi në shkarkimin e stresit, të themi ditor. Por edhe të drejtën nga natyra nuk isha në tip që do të duaj të vazhdimisht të takoja njerëzit të shoqëroja kështu me radhë, po e kisha si fiksim që ta bëj një këtë doktoraturë dhe kështu që kisha nevojë për një shkarkim. Dhe një farë forme, domethënë arrita paralelisht të shkruaj edhe romanin dhe në momentin kur kam doktoruar, kam përfunduar edhe romanin të drejtën dhe ishte një provojë e mirë. Ndërsa tani nuk shkruani. Tani nuk shkruaj shkaku se të them drejtën, ja, po them kam themeluar kompani edhe keni po, obligime tjera. Po kam tash të themi drejtën përgjithësi akoma më të mëdhaja sepse të menaxhosh projekte të mëdhaja, është nuk ka lehtë sepse përgjithësia janë mëdhaja dhe njerëzit kur investojnë dëshirojnë gjithçka të jetë në rregull. Por që përsëri, kjo nuk do të thotë se e kam harruar, këtë të themi kështu pas pensionit, kur me të vërtet kam kohë dhe s'di ç'të bëj, nga se nga natyra nuk mund të ri. Edhe kështu që është mirë atëherë të shfrytëzoj atë periudhë të pensionit, nëse do të kem jetë dhe shëndet, të vazhdoj përsëri me shkrimet. Po. Unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit ton, veç desha ta di, keni shtoni diçka për fund për publikun? Të drejtën, ja falenderoj edhe për ti Lindita, për ftesën edhe falenderoj edhe ja udhëtesisë së televizionit Art për këtë emision bukur dhe të mirë. Të shtoj, mund të them vetëm diçka, duke u nisur nga përvoja ime, të them drejtën, është mirë njerëzit të ndëgjojnë instiktin e tyre dhe të investojnë në atë instiktin e tyre. Sepse unë nisem gjithmonë nga i parimi, se të çdo njeri ka diçka që nuk mund ta ketë çdo kush. Pra, unë mund të kem një cilësi të cilën nuk mund ta ketë askush, edhe e kundërta. Dhe unë jam i bindur se njerëzit duhet t'i japin rëndësi asaj cilësie, atë instiktit ose asaj aftësie që e kanë, sepse ata mund bëjnë ndryshime të mëdha, sepse fundja jora si çdo kush ka diçka. Dhe prandaj do t'i themi, do t'i motivoj me të vërtetë të punoj në atë drejtim për ta stimuluar atë instikt, atë dëshirë, atë motivacion ose atë mundësi ose atë talent, quaj si ta quash, por të paktën sepse këtu qëndron suksesi i çdo individit dhe si suksesi i çdo shoqërie në parfarë. Dihet, ju falenderoj shumë, jeni një njeri shumë inspirues dhe shpresoj që mos jetë era parë dhe fundi që jeni pjesë e televizionit ton. Sa herë që të vini në Maqedoni, ju presim. Falenderoj shumë për këtë mundësi, po unë mendoj, shpresoj të paktën t'u bëjmë edhe një ftesë juve në Zvicër, të na shihni se si edhe ne jetojmë në Zvicër, besoj se do të jetë një përvojë mirë edhe për juve dhe do shtë një përjetimi i veçantë. Dihet, do ishte e knajci. Edhe njërë të falemderoj shumë dhe shumë sukses në profesionet e juaja, pasi që ju keni shumë. Falemderoj shumë, Lindita. Okay, falemderit dhe juve.